Everybody says you got a new friend. Yeah. Does he love you better than I can? There's a big black sky over my town. I know where you're at, that bitch, she's around. Yeah. Yeah, I know it's stupid. I just gotta see it for myself. I'm in the corner watching you kiss her. Oh, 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 oh. I'm right over here. Why can't you see me? Oh, oh. I'm giving it my all. I'm not the guy you're taking home. Yeah, I keep dancing on my own. Yeah, I keep dancing on my own. Yeah, I know it's stupid. I just gotta see it for myself. I'm in the corner watching you kiss her. Oh, oh, yeah. I'm right over here. Why can't you see me? Oh, yeah. And I'm giving it my all. I'm not the guy taking home. Oh, I keep dancing on my own. Yeah. Yeah. Ju thash që din me kënu. Bravo. Ajo thash që din me kënu. Faleminderit. Mirë mirë se na erdha. Çuçi, a je mirë? E mirë se ju erdhi. Hello. Çuçi, më kanë super prezantim femërore. Faleminderit. Ka edhe Harry Potterin. Ah, Harry Potter është në zonë me të producenta se anës më të mor. Po ne më. Çto zaman çon vao. Të sa. Çi jeta pas kemon Harry Potter apo? Po ja mor as e thash. Hajtë se në është qapje vynë atina. Hajtë se në është qapje vynë. Edmond, që shkje e burë? Mirë, super, shë në shratë. Që shku kallon? Super. Në muzikë? Në muzikë mirë, po e, se në pëpunojmë, së pënolli. Ke pëshu ka gjanë një kohë gjatë. Po. Po përdu me të vetë para asaj kohë gjatë, ke marë pjesë në për envenimente, kompeticionet e ndryshme. Po. Në të angësit ka qenë The Voice of Albania. Yeah, The Voice. The Voice? A më është me nga përmbledhë The Voice? Po, bëjmë, bëjmë nga përmbledhë shumë mirë. The Voice u ka një eksperiencë shumë e mirë, jam ja. U ka në The Voice 3. Kur jëmë shku, dhe me thonë, jëmë pranu, e këmë zgjedhë, dhe me thonë, Alma Bektoshin. Është një trajnere shumë e mirë, cilën e përshëndes shumë. Po, është, që me thonë, u ka një eksperiencë shumë e mirë, adin, qatë shumë jena knoq me shusni, adin. Mm-hmm. Sensë është kjo puna e të arrit, adin, në njerëzit foma, sen, që është ajer backstage, që shke kena kalu, adin, me prova, që që na shku, për shembol, mas prova në hotele, jena dollë shpeshe, kena knu, adin, deri në gjasht në gjes, për shembol. Mas shumë jë mërzit, kër që me thonë, adin, jem dollë për shusni, adin, se i shumë jena knoq. Kështu më ka jep eksperiencë shumë fort, për shembol, si për live edhe gjdo vjetë jim bo, adin, ma i mirë artistikisht. Kënon live në nëstop, më dhe kështu je ma i mirë live se sa... Po, normal, normal, adin, po normal që ma i mirë live jëm, normal, adin, se vetën e shosi artist, se spore, unë e krejt i bëj vetë, si vjetë melodike, prej i vogël, adin, se kam një kongë një tube, që pata realizu, kër i kompozë zëmët vjetë, është via vetë e jemja melodike. Sfar kongë është? është anglisht, amë s'kisha më posë që... Qinë gjithë i vogërë? Jo, është shumë e mirë, atër ka posë potencial, adin. Amë... Gjdo vjetë jëmë pjekë artistikisht, për shambull që tash mojë me thonë, jëmë si një... e ndje vetën si një vocal coach për dikën, adin, se këmë su shumë senën vetë, edhe pse... Kërë nuk im ka lasë një shkollë muzikës. Jo. Jo, po inspirimin që këmë morë për shumë artistat në jadë në Amerikë, për shambull spori është... Ma spori Chris Brown. Për shambull aja konga With You, kër i bëjshë covers. With you. U ka një fare... Po të patë Justin Bieber, së në bëjë sa sajë është ma prej ashtë. Po, edhe i dyte është Justin Bieber, adin shumit, sa thujnë, adin lekë, se adin ju bo një farë trendi, a monjere është shumë i furt, adin... Për shembull, do teknika, zonit, do sene, për shembull, njerëzit
kam kujtu edhe në kërëm koni vogët që e kom imitu, amë thjesht e kam gjyren e zonit edhe edhe në më ka bo matë fort për mes qyshe ju më inspiru prej tina. Se që për shambull edhe Justin e ka pos Michael Jacksoni për shambull, inspirem, se cilë e ko edhe në atë influencën e vetë. Që anë e përshanë dhe këmë getin e baba starësa. Getin. Po dhe shumë, nice, sërbet. He, vazhdojmë të tudja. Po du me folë pak për ty për tripat e muzikës. Okej. Ka, ku je, ku rënë, ku inspiro është më shkru? Për shembull, adin qysh, unë e jam së pëdi, nashta që ta është e marë në telefonin, hi ngoj diqka, një kongë anglisht. Okej. Edhe që të me herë, qa që këmë qef adin me kënu, adin e noli muziken me herë, unë bëj diçka vetë, në ashtë ta kënej që e bëj kovert, zduhën me njësat kongë se e bëj vetë, adin kam atë dëshirën shumë pove. Kudë se t'jesh, du me tha nuk e ki problem me shkru ose me? Për muzikë, s'lo ma kur për shambull edhe... Veni ma i që ditë shumë që ke shkru naj tekst. Veni ma i që ditë shumë. Në bajnë. Po, ca ke që të më s'vale ka që? Ca e kam të do? Ty lodhëm. Po, ty lodhëm. Se sirëzisht, adin me muzik, me muzik gjithë shkën, adin. Po, po, një që s'ke thonë Dua Lipa. Ej! Dua Lipa. Dua Lipa ako venin e vetë. Ej, vazhdojmë të tje. E ke bukë nga në herët e vonë. Herët e vonë, po. Mas 2 vjetë vetë që ke pushu, herët. Fakt, ma shumë se 2 vjetë. Ma shumë? 3 vjetë ju mbo. 3 vjetë? Shtë, po. Kush ke personajë që të shtyti mas shumë të punem vojës të herë të vonë? One mas dhe vojësit këm posë shumë për shemë dhe fejrë ta prej këngëtore adin. E im ka njeri adin se në dhe vojës sërëzisht e din krejt e këm bo një bujë shumë të madhe. Për shemë dhe dhajt që e ka fitu dhe vojësin nuk këkon adin qaq në sy. Në qëndër për mendjë. Në qëndër për mendjë ata që se din adin, unë jam e dëmën bërëmi qaj dhe vojësit. Adin mundin me kujtu. Për shembull, më ka ndodhur shumë senet mira që atëherë, ama jëmë gutë, adhe nëse i ri, se këmë këptu adhe në biznisën, se që këmë biznesë, shumë i që ditë, shumë këta të rritë, artistat të rritë që vinë, adhe në mos nëzhejnë shpejtë se mas spotë, mas tyve senë, jënë shumë senë tjera, adhe në që dhëtë mjën e i gati, adhe në. Orë nuk është shumë e letë, adhe në. Nuk është letë. Po dhe së rëzisht është. Së është letë, së rëzisht. Jo në të disë, së shumë i në hasim. Herët avon. Së shtirë me ardhë. Herët avon. Pse me herët avon, ma se vetë i ke buket? Sepse adin rash kontakt me Qekiqin. Qekiq Gjic është një producent. Unë komponu me shumë producent, adin komponu së feta. Përshëndesim shumë Qekiqin. Qekiq, ku do që ti është? Përshëndes e dhënë. Shout. A dhënë e po him përshëndet një juve. Që kështë të thonë, këmë përnu me shumë producenta, dhe më ka në fru kontrata, asene, po rash kontakt me Qekiqin. Qekiqin është një producent që me thonë, me herë, së qatë ditë që më të hu me të, si me një shumë. Shumë, adin shumë vite, merin a kuptu, ta kuptëm një farë bote. E kështë super jena jena të përnu, ta është bashkë. E ke bo herë të avonë, që ka, që farë? Ta është pëtëm të abonja si pytje adin prej librave. Qëfar ngërëtën në vete kënga Herët Avon? Herët Avon është një kongë që me thonë me qitë stil që përbija adin jam stili unik jeme, që me thonë pas këmenu se ta është krejtë strada adin të doshtë me bo një sen adin. Oshtë edhe kjo është edhe, ta mo unë menoj që ka vlerat mi adin këtë kongë. Për shembul, se këmenu për shembul kërkën, me të hajtë bëj adin vështë thjesht e ku mbo, më një njerëzit mirë, është adin për krejt, është me këtësy, është dance. Adin flitet për një femë, adin shtu që po duane me këtësy me të adin veç fanë qëllë, adin. Veç fanë qëllë, ma seriosisht jo. Ma seriosisht jo. Jo, e të shpijtë coj? Të shpijtë coj, halo se kanë guptu, mas anej. Jena me të shtu. Më thonë, mas klipit e marim vesh, a? Po, mas klipit e këshyri. Kime shumë. A pëndjekim praktipen. Hajë, zotin arrujt, hajë, jeri një aso dhe të ketë jenë tranu. Ketë kur të shyshë si jenë heshë. Kjo aku i ba zotin. E te, që a je? Plaka? Në pjoka njërë, në pjoka 7 vjetë. Hajë, zotin arrujt. Hajë. Dhe gjanë, për ku e gjanë kërë? Së është gjanë kërë? Këma dosë në tema herët që herët që të në emision aje. Dollin lujna sha, shpesh më pak. Lujna shaj, knosëm. Pendiju herë të afon nga jetë mundi. E me kërën prapë, më zapë, se janë njësa e presë ljuhë në këtë ku. Ishte herë të afon nga jetë mundi, ta shumës. E të mundat për qëj konga jam. Uvalojnë supera. Qështu do kujgjit e gjitha të dhija, kushti bo unë ja.
shumë çfarë via ti. Via kse melodika. Po melodika, papsh. Papsh. Na e kena Mitrovicin, çështë papsh. E përshëndes edhe Mitrovicin. E përshëndesim këtë Mitrovicin, e përshëndesim. Mitrovica jam. A kemi me përshëndesh në Elazit dhe sonë të hafë kemi Mitrovicin komplet. Po, e kësha përshëndet Tavnik si, të se në VIP që ati... Tavnik? Jep. Përshëndesim Tavnik andë kava... Je, respekt për këtë Tavnikën. Unë dëna e përshëndet edhe Shqipullin. Do një përshëndes krejt një Mitrovicën, a mu në jetojnë në Tavnik. Aha, okej, e përshëndesim krejt një Mitrovicën, e përshëndesim. Përshëndesim. Edhe ata që në atë janë stanë cilë. Misi, i lanë fisti. Edhe përshëndesim edhe ata anej që. Po, ata që janë mejt, anej, ushtë shqiptar, adhem, se ju anej. Po, mirë, shqiptar të përshëndesim. You know. E s'kualit, anej, të bashkëm të. Edmond, a më nëshme hapë pak ma shumë. Pas të herët avon, pas që ka kime bo? Një në nga gjem? Po, jem në nga gjem, për shembul jo, amo që këtë direktore, Islam Beci, është me nga gjeri jem, adin prej vogë, që me thonë, mu ka kujdes gjithë më, adin me të nga cene, edhe e kena kryu një grëp, adin shtë që punën a bashkë, jena është një shok jemi, edhe një shoqe. Dhe dhe një tre vetë. Po, është Abe edhe Djelza Veliu, jenë dy këngëtarë tjerë, edhe ata jenë të punu, i përshëndesin. A dhe po t'ini një grupë, tre vetë, a menagjohemi prej... Po, menagjohem prej Islami, unë e punoj, këne e kom producentë me Qekiqin bashkëpunoj, adhe është që jam do me thonë... A si në kontratë me Qekiqin? I e kontratë me... Jo, në kontratë, unë së jam kërpën, po thjeshtë punoj me Qekiqin. Po, dhe me stafajna, po së moj e shumë zero, man. Për me nëshku kontratën, mu shumë zero dhe. Jo, ne, që kiva kontratën? Jo, njerë, po se ma pështi edhe kejtë stafë burë. Po... Nuk është më nashtë me kërkam, visë që të bashkë për me që kishën edhe me... Po, jena në regullë që me thonë, po, që kishë... Fajmderet. World Media është... Po, du me përmenë, World Media është studio, du me thonë si label që jenë pjesë e tyne, që punaj bashkë me ta adin, kështu super. Pytja ime për fund, du me të vetë. A fitën Argentina, së dajë. Qa po thune e për rezultatën? Islanda, Kroacija, Nigeria, Argentina. Këshirë futbol e ka jo? Këshirë, amo jo shumë, veç kërë kona ishtë të derbit mirë, për shumë që shkez Zvicra. A, po, ajo, kanë super derbe, kanë super derbe. Se kështë, adin, që me thonë, zdi, shumë tërhek, shumë sen, adin, gjyshysh, ma shumë me konë ka muzika gjithë janë. Shpëdi, edhe ka... Po të viti, po të viti ka muzika. Po, a ne, po. A ne, këne ka unë djatë. Je, po të viti ka muzika. Se stash, veshë, i erdi vakti i kohës për më kërë emisione. I bërri i malo? Ja, ja, u kërri i malo. Në ashtë me najtë një për magazin. Në për magazin. Të kushtrime. Ja, ja, se kena surpriza tjera, mos të qërëm. Dëmë thonë, kime pas surpriza tjera? Shonë surpriza, bashkëpënime të forta. Bashkëpënime kame pas. Kur, për afërsisht, sa të të prit gjithë fanë, sa të tu, për projektin tëmë të rodhës? Për projektin tëmë të rodhës, ka me konsh jo shumë shpejt, po shpejt. Shumë shpejt. Jo shumë shpejt, po shpejt. Dëmë thonë, jo shumë shpejt Se tash... Në qërë shpejt. Bashkëpunime në ajqika në gjoj. Halo, nuk i dijet të, vesh, diçka ka me konë. Shekit përfundume, tash. Kam shumë senet përfundume, për shembull, të që ki shumë demë, më kena pënu, që ndoj shumë cek, edhe do shta me cek një me rrëtë nësoj konge, na kur kena pënu, kena bo shumë demë, adhe, shumë kongë, e kena vendus një, po adhen, më tha, që ki që tha, hajde, adhen, përbojna një bisë të pëtregaj, edhe spontanisht, sojnë për shembul për mu, veç malë shumë një bit, edhe merë ty që në nënvija melodike, adhen, s'kam nevoj me analizu tash krejt instrumentalin, edhe hajtë të këqyri, adhen, që shme hi. E kam adhen që atë dhënë ti, adhen, falen të rezultit, adhen, që më ka jep, që me thonë, nuk e këpër e këtë sen, si hajtë krejt, që përbohën këngëtore, adhen, tash, po investojnë e sene, po e bëjë se janë vetë, ardhën vetë, që me thonë. Më kam lërsu edhe profesionalistët, se s'po fojlë edhe me livdu vetën dhe qa. Amo, u kam spontanisht shumë shpejt, edhe... Edhe... Nësë rrëve dajnë. Gjithë qka... Ka me konë, ta shetutje ndryshe, këtë. E kom pru një vajtë tri, besoj. Elmir, e kom një komend në asëvari për ti. Okej. Po thëtë, vetëm dhe shpak. Përshëndetje, emisioni WhatsApp, si po kalon, ne po nga thëtë qazimin. Qazimin, s'pja përmenim bjerë, në ka Në gjeshtë për të natë. Ngaj, ngajtë i mirë.
Vetëm më intereson si e kohemen që ajo që është në emision femna. Shumë e furt ku ka bum. Bum. Që shtë bom fërë? Mu, tash, që shtë po më shkëllu mesajë që shtë bëllet zëjë. Në afon të bumbe, bumbe. Bumbe. Po, shumë e fort kuka. Kuka, okej. Kjo që ka kuka, fort bumbe. E paskalio. Në afon, aje, bumbe ajo? Ja, më të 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 njo. Ja, vesë kërë bëna nërfës që sëpë. Në asapë së ndodhë. Qa se e shumë asë vëtë nërfës, se bumbe në fa. Tash se dasht me ndrupa nga këtë. Ndru, ndru, po. Tash me të vitë, a je për il limonin a për butrin të mirën? Se duiri ka që më shtë ndrë. Shme thonë, këtë strodhin e respektoj. Kësh me ndonë se ka fitu, tash për thonë pik me këni. Po prit, e po më. Po, hajtë fërë, zë vabit. Këtë strodhin e respektoj, adin. Shtë, butrin të mësilin vetë është i mirë dhe yllë, po yllin artistikisht e kësha vequ ma shumë se këm po live në performanca, yllin është të zgjede adin si artist, ma të fort. Okay. Dhe është që ashtu kejtë publiku e din, adin. Okay. Butrin të e po venin e vetë, adin, stilin e vetë, dhe i mirë, po së më parë rosti adin shumë e një live, diska. Elmir të? A ne kom të tonë që më siguri fitëm butrin të. Okej, okay, më thonë, bum ja, po thonë butrin të. Bum ja. Okej, okay, kjo zhjela jute. Pe, sotit bum e kja. Okej. Dhe t'ja najs, adin, okej, okay, po... Jo, për vejtë që kjo është mendim jam. 52% votave, publiku i Whatsappit ka vendosë që më fitu butrin të. Më thonë, unë edhe të kena hupësën. Po, kështë realisht, adin, po këtën shobes, kërë nuk fullet realitet, adin. Po dhe pëtash. Po, tash është ideja. Qëre, futbol po ju muj, në muzik po ju muj, qëka pëtë një tjetër? Ja, buk me je, hajme dhe pa. Ja, doj, më shtime ty kur ju. Njere, falem dirë shumë shumë në zopset. Shumë falem dirë për ju e... Se na dusë kemë qarit më shtë hesh. Prej të e njërë dhe sojnë... E lirë prej bumës. Prej bumës. Njere, është prej bumë epizodet. E... Bumë, falem dirë shumë. I shola, Dosti jemi dhe bum ja, ju përshëndesim shumë dofë, në nëjë sëpim me qesha që përndeshën e tash direkt, ma shumë prapë nesër në la 16, se përmduhet qazimi e për të shujti. Fëllë më që e redzojë mesajnë dhe fërë më që s'ma përmendim bjemi, këllë më bume, për tëtë. Fajmë dirës. Bume e ki, gjithë mund dhe frekve në tonë. Miru pafshim. Shumë nesër. What's good?